existojnë të gjitha. Unë kam taku këtë ditë edhe këtë javë, sa kam punu edhe me ekip njerëz të ri fantastik në Kanal 10. Edhe kështu që jam shumë i bindur edhe optimist që kemi me sjell. Edhe informacion të bollshëm, edhe profesional, edhe korrekt, mirë po do të ketë edhe produkte, besede dhe tjera. Ekipin e ke konsolidu, është mbledh ekipa ta man krejt? Po thuaj se, po thuaj se e kem konsolidu, do t'i kem kombinojmë, jemi një ekip jo shumë i madhë, sepse une në jerë më shumë besoj të cilësia, sësa të sasia, edhe gazeta, edhe portali si dizajn është konceptu edhe rubrikat në atë mënyrë që t'japim fokus prodhimit të televizionit, informacionit, mirë po të mos i mbajmë 15 produkte ose 15 rubrika, edhe pastaj 2 të jenë të mirë mbajtur, ose themi të updetuar dhe të tjera të mbesin. Kështu që kemi shku me diçka që është esenciale, që është domosdoshme, si që është lajmet, ku nuk kufizohemi vetëm te politika, pastaj është një rubrik që quhet duhet lexuar, pra ku janë ato storjet kryesore që ne si redaksi do t'i mbajmë në një kohë më të gjatë në ballina, dhe pastaj normalisht është sporti dhe pjesa e showbizit, shëndetësisë, lifestyle-it e kemi quajtur me një rubrikë 10+. Pra asocion edhe me mboshën që mbi 10 mund të lexojnë, mirë po 10+, pra do të ketë një kombinim të lajmeve që kanë edhe lifestyle, edhe muzikë, edhe art, edhe kulturë e tjera. Po, cila është rubrika jote favorite kështu? Rubrika ime normalisht ballina. Edhe unë si udhëheqës edhe si redaktor i këtij mediumi do të kujdesem për ballinën, sepse aty është titulli kryesor, është lajmi kryesor. Edhe do ta kemi një version ku në shumicën e kohës do të raportojmë live. Pra ajo është rubrika e live-it që është në pjesën qendrore të portalit. Po edhe pjesa, si themi, e majtë e ekranit do të jetë pjesa rezervuar për televizionin dhe radion, ku do të kenë shikuesit sapo të kyçin në televizion, mundësinë ose të kyçin live stream në televizion ose në radio, dhe pastaj mund të navigojnë në për portal, mirë po zëri i televizionit dhe radios do të vazhdojnë të mbetet, pra dhe mund të shijojnë edhe emisionet i dëgjojnë ose ndonjë muzikë nëse qëllojnë ndonjë emision, po njëkohësisht edhe të informohet, të klikon edhe të lexon ndonjë lajm me interes të tij. Mund që e mirë edhe prej zyrës kur punojnë me shumë me dëgju radion, hajtë me ledzu ma ndjej diçka të portale për krejta ata që mundën me ndjek kanalin dhe. Absolutisht, shumë e sakt. Edhe prej zyrës, edhe prej makinave, tash dhe kënë radio, edhe prej vendit punës, ku do që janë edhe në teren, sepse i kemi kombinu të gjitha, do t'i gjenë edhe në televizion, do t'i gjenë edhe në portal, mirë po edhe në stacion, edhe në radio, kështu që besej që nuk... Shka mirë, fakte kemi bashkëmirë edhe t'i zeri në portalet. A, tash... Shush... Kur po e shasë si produkt final, so a je, ndështë a i përmbushu, nëse qështë po duket, njësët për idejës fillesore, mbaj manë disa muaj një duke punu në projekt, kur e shasë që është finalizu, qështë po të bënë mundje? Realisht jënë dy ndjesi kur punon me punë e dizajneve dhe me portalet. Dizajni, ajo është dizajni parë që aprovohet edhe që, si të themi, jepet maksimumi i madhë është të dizajni, sepse aty ndohen edhe në gjyrat, edhe imi përpje kur ta kemi brendin tonë, pra dominën e zeza, e bardha, dikun më pak e kuqja. Edhe kur e shët tash se si funksionojnë rubrikat, pra ka një navigim të shpet portalit, edhe në njërën që, sepse gjithë shka ka qenë edhe është dizajnu për fillimit, pra nuk kemi shku që të kopjojmë ose të marim një portal diku dhe të bëjmë copy-paste, mirë po të gjitha kemi integru bashkë me normalisht edhe me ekipën tjetër televizionit, edhe besoj që ka dollë një produkti mirë, ka dollë një produkti cili nuk do t'i humë shumë kohë ledzusit për ta gjetur ku duhet informacionin që intereson, mirë po në pak sekonda i do t'ashe se cila rubrike dhe qka intereson më shumë.